Bismillahirrahmanirrahim, në emër të Zotit të Mëshiruesit, Mëshirbërësit, paqja, mëshira dhe begatia e Zotit qofshin mbi profetin ton Muhammedin alayhi salatu wasalam, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij dhe mbi gjithë ato besimtarë që ndoqën e ndjekin dhe do ndjekin rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Zoti i madhërushëm në Kur'anin famullar përmend dhe thot: "Shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Qur'anu hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal-furqan." Fëmën shahida min kumur shahra feljesum. Allah Gjeshanu në Kuranin familjar përmend dhe thotë se muaj Ramazanit është muaj në të cilin zbritet i Kurani, udhëzim për njerëzit dhe drejtues për to. Ai që arrin muaj në Ramazanit, le ta agjeroj atë. Muaj Ramazanit është muaj i mirësive të mëdha, një muaj i punëve të mëdha. Ne jemi njerëz dhe si të tillë, në jetën tonë të përditshme kemi hallë dhe angazhime të ndryshme. Ndoshta për shkak të këtyre angazhimeve dhe halleve, nuk kemi ashtu siç duhet afruar tek Zoti i Madhnushëm. Por Zoti i Madhnushëm don që her pas here të na kthejë tek ai me sezone të caktuara dhe mundësi të ndryshme. E një nga këto mundësi të mëdha është muaji i Ramazanit, muaji në cilin Zoti i Madhnushëm e fton robin e tij që ai të afrohet më shumë tek Zoti. Tregohet se një ditë prej ditësh shokët e profetit Muhammed alayhi salatu selam ankuan tek njëri tjetri për shkak sepse kur ishin me profetin, gjendja tyre shpirtërore ishte e lartë, ndërsa kur ato largoheshin prej tij ajo binte. Një ditë u afruan tek ai dhe thanë profetit Zotit, na duket sikur jemi bërë hipokrit, e ç'është kjo që ju bën ju të tillë, tha profeti alayhis salam. Ata i thanë profetit Zotit, kur ne jemi me ty, ndjenja jonë dhe besimi jonë është në kulmet më të larta, ndërkohë që ne kur largohemi prej teje, dukemi sikur besimi jonë ynë bie. E kjo gjë na bën të ndjehemi sikur ne jemi hipokrit. Profeti Ali sallallahu alaihi wasallam tha: "Mos u mërzisni, sepse jeta e njeriu dhe cilësia e tij është e tillë, herë ngrihet dhe herë ulet. Nëse ju do të ishit me besim në shtëpitë tuaja ashtu siç jeni në ndjenjën e besimit pranë meje, do të vinin melekët e Zotit të Madhnushëm t'ju përshëndesin juve." Profeti Ali sallallahu alaihi wasallam thotë se muaji i Ramazanit është një muaj i mirësive dhe begative të mëdha. Për këtë profeti alayhi salatu wasalam thotë se punët e mira në Ramazan shpërblehen me shumë fish. Teksa farzi është një nga vlerat dhe punët të cilat shpërblimin e ka më të madh, Allahu lëshanhu farzi në këtë muaj e cakt ka jep atij një shpërblim të papërcaktuar. Zoti i Madhnushëm në një hadith kutsi thotë: "Çdo punë e birit të Ademit është për të, përveç se agjërimit. Ai është për mua dhe unë shpërblej për të." E Zoti i Madhnushëm në këtë thënie nuk e ka përcaktuar shpërblimin e agjërimit, pasi agjërimi është një vepër të cilën Zoti i Madhnushëm e din se sa është vlera e tij e shpërblimit. Gjithashtu profeti alayhisalatu wasalam thotë se muaji i Ramazanit është muaji në të cilin aroma e gojës së besimtarit është më e mirë tek Zoti i Madhnushëm se sa era e miskut. Normalisht që kjo aromë është aroma e devotshmërisë, është aroma e sakrificës, është aroma e përkushtimit tek Zoti dhe nuk është thjesht aroma e stomakut të tij apo e dhëmbëve të tij. Gjithashtu profeti alayhisalatu wasalam thotë se Zoti i Madhnushëm, ai i cili përgatit për të dhe përcakton për të qëllë një ditë të vetë me agjërimit tek Zoti i Madhnushëm, ai mbrohet nga zjarri i xhenemit 70 pranvera. Mendoj nderuar besimtar dhe besimtare, janë 29 apo 30 ditë, të cilat ti tek Zoti i Madhnushëm i agjërushëm. Njëkohësisht mendo se në këto ditë të begata dhe të mëdhaja, Allahu Rishanu prangos shejtanët e mallkuar, të cilët janë larg teje dhe ti ke mundësi të bësh më tepër dhe më punë të mira. Profeti Alayhisalatu wasalam gjithashtu përmend dhe thotë se Ramazani është një muaj të cilin njeriu e bën më të ndërgjësuar, e bën më besimtar, e bën më të afrueshëm tek Zoti i Madhnushëm. Është muaj në të cilin gjithë secili mundot të reflektojë në jetën e tij dhe të jetë sa më i përkushtueshëm. Ndoshta është një muaj në cilin ne bëjmë dhe një vet llogari të punëve dhe të veprave tona, të atyre që kemi bërë dhe atyre të cilat ne mund të arrim të bëjmë dhe të përmirësojmë ato. Le të shikojmë çdo njëri për nesh punët e tij dhe të përsosë dhe të pasurojë ato më tepër. Ramazani është një mundësi e madhe të cilat jo çdo kujt i jepet mundësia. Prandaj edhe shokët e profetit alayhisalatu wasalam, sa herë që prisnin Ramazanin luteshin o Zoti i Madhnushëm, na bëjnë të mundur të agjërojmë atë. E kur ato e kryenin Ramazanin luteshin o Zoti i Madhnushëm, na e pranon atë. Kjo do të thotë sepse jo çdo kush prej nesh mundet të arrijë Ramazanin që vjen, por duke shpresuar tek Zoti i Madhnushëm që Ramazani të jetë një muaj, le themi, të cilin ne na përfshin në të, një muaj begatie dhe mirësie të mëdha,
Kjo do të thotë që inshallah tek Zoti më ndihmoshim timi për aty njerëz të cilët Zoti i përzgjedh për t'i falur ato, për t'i shpërblyer ato dhe për t'i afruar ato tek madhështia e Tij. Zoti më ndihmoshim na bëj për aty njerëz të besimtarë të cilët arrin muajin e Ramazanit. Ne na bëj për aty njerëz të cilët përfshihen në të dhe shpërblehen në të. Transmetohet se një ditë teksa profeti Ali sallallahu alaihi wasallam hymte në minber u dëgjua prej tij duke thënë 3 herë amin, amin, amin. E pasi mbaroi hyben, dikush ofrua dhe pyeti, tha profeti i Zotit, çfarë ishin ato tre thënje amin, amin, amin teksa hype në minber? Profeti Ali sallallahu alaihi wasallam tha, më erdhi Xhibrili dhe më tha, o Muhammed, mbas çdo lutje që unë do të them, ti thuaj amin. Po i thash, Xhibrili në shkallën e parë teksa Muhammed Ali sallallahu alaihi wasallam po ngjite, tha mirë ai njeri i cili i ka prindrit të tij dhe nuk falet për Zotin më ndihmshëm për shkak kujdesit ndaj tyre. Thash amin. Gjithashtu profeti Alislam tha, Xhibrili vazhdoi se tha, mirë ai njeri i cili Zoti më ndihmshëm e bën dhe udhëzon në rrugën e drejtë, dhe ai me gabimet e tij devijon prej saj, ai është njeri i humbur. Dhe unë i thash amin. Dhe treta, profeti Alislam tha, Xhibrili më tha, mirë ai njeri i cili vjen Ramazani dhe nuk arrin që të falet dhe të jetë mëshiruar në fund të tij, dhe un thash amin. Profeti Ali sallallahu alaihi wasallam thot, pesë gjëra të cilat i janë dhënë umetit tim, nuk janë dhënë asnjë umeti tjetër. Ato punë janë era e gojës së besimtarit, është më e mirë se misku. Gjithashtu, puna e mirë në Ramazan shpërblehet me shumë fish. Gjithashtu, çdo njeri i cili afrohet tek Zoti i Madhnushëm në Ramazan, Zoti i Madhnushëm përblen atë me shumë fish, dhe Zoti i Madhnushëm i lidh shejtanët me zinxhirë në mënyrë që njerëzit janë më të afrushëm tek ai dhe të janë më devotshëm ndaj tij. Elu Zotin e Madhruar që të na bëjë të mundur arritjen e këtij muaji Ramazani, të na bëjë të mundur që ne të përfshihemi në të përfitojmë prej tij, na bëjë Zoti i Madhnushëm për atyre njerëzve të cilët Zoti me mëshirën e tij i falë dhe i mëshiron për shkak të mansive të ti, gjithashtu të nabëj Zotë i Madhnushëm që të në të hymë në këtë Ramazan dhe të përfitojmë prej ti duke shpresuar gjenetin e Zotët i Madhnushëm dhe rrugën nga zjarri i gjenemit. O selamu alikum, wa rahmatullahi wa barakatuh.